Leila, cili mesazh me radhë është ky? Edhe telefonatët e mia nuk I hap. Je mirë apo jo? Omer? Çfarë pune ka Omeri me këtë vajzë? Oj, mish. Valla, shtriju për irë të zotit ma, që në mëngjes bë zëri tasteve, po po shfarit po shonë si tezja Saide, nuk më le të flema, valla. Në rregull, vlla, në rregull. Mos të zemëro. Hajde, unë po shkoj. Ai, mirë, të pak të nkaron pas tërtije. Ha, është më mirë? Mirë është mirë, faleminderit. Ka sa kohë që në shtëpinë tonë nuk vinte asnjë shoqe imja. Tani ne do trim deri në mëngjes duke biseduar, apo jo? Si duket ke gjëra për të treguar, a? Ne ka sa kohë që nuk bisedoj me ty. Ai, por mendoj se kam rënë në dashuri me Omerin. Nuk është për të mos u dashuruar, pra, është djalë shumë I mirë. Është edhe I zgjuar, dhe gjithashtu është vërtet zemër mirë. Mos pyet, është gjithmonë ashtu. Ai është njeriu më I ëmbël që njoh në jetën time. Nganjëherë më zemëron mua, por Edhe mua pra, por dua të them është shumë I pashëm. Është edhe karizmatik pra. Edhe ato si, nganjëherë kur rri kështu, shikon ngrohtë, buzëqesh. Apo jo, kur buzëqesh I dalin vrimat e vogla në fytyrë, e ke parë? Mirëmëngjese! Jo edhe aq pra, kjo është e tepërt. Ai, kërkoj falje, u zemërove? Jo pra, nuk u zemrova unë, po shija një ëndër. Ashtu? Çfarë be? Tani nuk më kujtohet, por sikur të largohesh pak më andej, po bëhem sikur do ngulfatem. Më fal. Por shiko, je me fat. Gjyshe ime ka bërë byrek me speca. Hajde ta rregullojmë dhoma e ta ha mëngjes. Në rregull, ti shko, unë do të vi. Në rregull. Juj, motër, as pak nuk je kurioztare për motrën tënde, nuk pas ke kërkuar as pak. O sot im, nëse nuk më fal mua motra ime, unë do të mbaroj. Çdo mëngjes me këtë do të zgjohem unë. Çfarë bëri kjo vajzë, val? Ai, çfarë do të bëj shpirt? Mund të kesh shkuar te Elivi të bëj qejf. Ai jo, tani mos e lajmëro se do ta llastosh kot me lem. Unë do ta lajmëroj Elitin pastaj, do ta kuptoj. Çfarë po ndodh? Ta mor dreqi. O, zoti madh. Bir, a je mirë? Mirë jam nën, por derisa po hiqja mjekrën pasyra u thyje për një moment. Ti qof shëndosh, Bir? Jo, nuk më ndodhi asgjë, mirë jam. Qenë ka bërë keq që është shtyr pasyra. Thonë që sill fat të keq. Sa e çuditshme je, mos beson në këto besytni? Për besë unë zakonisht nuk I besoj, por që në mëngjes kudo që kam vendosur dorën, del diçka e keqe. Qoftë për të mirë, Bir. Ti mos u mërzit. Unë tani do të shkoj do të sjell një pasqyrë nga dhoma.
Gënyl? Mirëmëngjes. Mos bëj kështu, të paktën sikur të më thuash mirëmëngjes. Ma shet gjendjen time. Në vend që të them ty mirëmëngjesi, më mirë të më kaputet gjua. U kuptua. Fakti që dje nuk e shkuar te stacioni policor të paskatëruar nervat. Ti e bëre? Ti e ke kërkuar Ramizit dhe i ke thënë ta bëj atë, apo jo? Gënyl. Edhe i qenë djeg Jusufin me kamerë e ti, apo jo? Ah, moj Gënyl. Sikur ta kuptosh që gjithçka që bëj për ty. Sikur ta kuptoja se njerinë e vritshëm që je. Gënyl. Po e tepron. Çfarë do të bësh? A do e lajmërosh zotëri Ramizin? A je aq i mirë ti? Pa marrë ndihmën e dikujt pa gënyer, pa mashtruar, nuk mund të bësh asgjë, apo jo? Mëkat. Gënyl vajs, erdhe ti? Është i neveritshëm. Ai çfarë ndodhi Çfarë do sërish? të thotë? Ai bora që e lavdron drejt në qiell ti. E ka atë mafiozin Ramiz pas vetes, po më kërcënon mua pra. Ai çfarë kërcënimi moj tani? Motër, edhe sa kohë do duhet ty ta kuptosh se sa të këqij janë këta njerëz? Ata po flasin për ta lënduar Jusufin pra. Jo shpirt, nuk bëj një gjë të tillë. Shikoj gjërat që kanë bërë deri tani dhe pastaj fol po deshe. Mua urgjentisht më duhet të bëj diçka. Gënyl, shpirti motrës përbes nuk di se çfarë të them. Më thuaj mua, motër bëje këtë dhe unë do ta bëj atë. Ti e bërë atë që kishe për të bërë motër? Ti na solle neve në këtë gjendje? Çfarë do qoftë çmimi i kësaj, mua më duhet të flas me Jusufin. Këta njerëz filluan të bëjnë shumë të rrezikshëm. Sigur Jusufi do të dëgjoj ty. Do të më dëgjoj. E ka patjetër të më dëgjoj. Çfarë bëre? Mendove më mirë tani? Mendova Aisel, mendova. Por më e logjikshme më duket të mos përfshihem unë në këtë çështje. Mirë po, por nëse gruaja ti gënjen me të vërtet? E di pra, edhe Tareku edhe Leila janë në situatë të vështirë, por unë nuk kam asnjë shans të ndërhyj në këtë çështje. Mund të keq kuptohem. Ke të drejtë, por Nuk ka por, Aisel. Çfarëdo që të ndodh, mua më duhet të qëndroj larg kësaj teme. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. A mund të flasim pak? Për çfarë teme? Temën e di, Leila. Gjërat që the për Meltemin. Gënjeshtrat që thash dhe që të thuash. Leila, Nuk mendoj se duhet të flasim. Unë isha xheloze dhe gënjeva. Kërkoj falje, nuk do të ndodh më. E çuditshme. Ku shkoi kjo vajzë? Mirëmëngjesi. O, që në pikë të mëngjesit, sa energji e bukur është kjo. Kur brendësia një njeriu është kaq e trazuar, edhe energjinë e ka ashtu. Ç'kemi si jeni? Dëgjova zërin tënd tu bëra më mirë. Ti si je, është gjithçka në rregull. Mirë është, por Gënyli sërish u zëmrua. Le të mbetet mes nesh, ajo mendon se do e dëmton Jusufin. Në mundësinë e parë do shkoj të flas me Jusufin. Në ndërkohë, nuk bëni një gjë të tillë, apo jo? Unë nuk e humbas së koti fuqin. Unë nuk jam njeri që zmadhoj këto çështje. Por, nëse është e nevojshme, di si ta friksoj. Mos ki merak. Hajde Jusuf, hape këtë telefon të lutem, hape një herë.
Urdhëro Gënyl, çfarë ka? Përse më kërkon? Jusuf më dëgjo, patjetër duhet të flasim ne. Gënyl, unë nuk dua as flas me ty as të dëgjoj. Çfarë do që të thuash, unë nuk do të dëgjoj. Dëgjosh Jusuf, dhe të lutem dalos më trajtuari sikur të jem një huaj për ty. E po mjaft më? A nuk mbaroi ky ndëshkim? Gënyl, unë nuk do të ndëshkoj ty. Atëherë mos ku ndështo dhe më dëgjo mua. Patjetër duhet të flasim. A nuk më ka mbetur edhe pak hatër tek ti? Mirë, rregull, mirë. Por unë kam punë disa orë. Do të lajmëroj. A mundet më vonë? Mishgani tha se Gënyli do të bëjt shmosje, ti tregoj Sigure, Jusufit. vajzë tonë të Jusufin, ha? A nuk e di ajo se çfarë i bëjmë atij nëse i tregon gjithçka? Gjirë, të gjithë ka një pikë durimi. Do të thotë që gjërat që kemi bërë deri më sot nuk kanë qenë mjaftueshme. Çfarë do bëjmë tani? Deri më sot e kemi kërcënuar atë në heshtje. Por që tani e të qetë, duhet ta kërcënojmë hapur, a e kupton këta? Mirë, po çfarë mund të bëjmë më tepër? Kur humba gruan që doja, nuk pati asnjë ditë që nuk u pendova. Ta kam treguar ti këtë, apo jo? Më kujtohet. Edhe ti duhet të bësh çfarë të ketë nevojë, që të mos pendohesh gjatë gjithë jetës tënde. Çfarë keni në mendje? Tani ti hapi veshët dhe më dëgjo mirë. Melte me dashur, Melisi do të vi sot apo jo bi? Nuk e di nën, akoma nuk kam folur me të, çfarë ndodhi, ka diçka? Ne do të ndryshonim vendin e shoqatës, edhe Melisi dinte një vend të mirë. Për atë do e pyesja. Nëse doni ta telefonoj dhe të pyes. Në rregull, mundet. Faleminderit bi. Ai, mirë që e dëbova këtë Melisin nga shtëpia. Të gjithëve ju kujtua të pyesnin për të. Nuk rrjedh ujë. Duhet jetë ndërprer. Por mos u bëj merak, do të vi pas pak. Mirë, po kjo shtëpia nuk ka rezervuar? Më duhet të laj duart. Përbes nuk ka. Edhe pse është kaq e ftohtë kjo shtëpi? Nuk ngrohet kur nuk shkon uji në tube. Do të them, do ta rregullonim, por o zoti im, jam kthyer në mesjet. Çfarë the? Bateria e telefonit tim po mbaron, kurse mbushësinë e lash në shtëpi. Në shtëpin tonë nuk kam mbushës që i përshtatet telefonit tënd. Të gjithë janë të vjetër. Po bën shaka me mua. Pavarësisht se çfarë të pyes ti thua se nuk ka. Çfarë do të bëj? Pasi deshet ti ashtu? Në rregull. Moj motër, unë nuk do të mund të duroj. Motër të lutem më shpëto mua. Ai, çfarë po thua ti Melis, çfarë shpëtimi? Unë po qëndroj te Saideja, motër. Të them me një fjalë, jam në zonë të privuar. Të lutem eja më merr mua prej këtu. Të lutem. Përbes nuk e di Melis. Akoma jam shumë e zemruar me ty. Motër, shiko, të premtoj se do e bëj veten të më falësh. Por shiko, po më mbaron bateria. Të lutem mos më zvarrit mua më tepër. E çfarë do që të bësh pra? Zemër motre pra. Më dërgove ndodhjen, po vi. Në rregull. Miu i një vogël e pas ka marrë mësime si shtuket. A nuk është kjo makina e borës? A më doli sërish arkëti mua? Shikoj ti këtë, zotri Bora? Çfarë po bëni ju këtu, zotri? Unë mendova se jeni tërhequr në pallatin tuaj dimror. Çfarë po ndodh moj? Çfarë pune ke ti këtu? Shoqja e Melisit jeton këtu afër, erdha ta marr Melisin. Mirë. Hajde shko mos e lër të pres princeshën e Reme, hajde. Përbes Bora i dashur. Melisi po jeton si princesh pranë motrës së vet.
Por, si duket princesha jote e rreme është në këtë lagje? Meltem. Nuk jam në gjendje të merrem me ty. Hajde. Hajde, Meltem. E vërtet, ti kove të fundit ke qenë protagonisti për halës vajza e varfër djali i pasur, apo jo? Je i zënë, ke të drejtë. Por, pasi të gjesh motivimin tënd, eja në rregull, nënën tënde e merr malli. More të rëk. Qa Meltemi, po të mos ishte gruaja jote, unë e di se çfarë do i bëja, por... Hajde moj mine, hajde pra, ku mbete tani? Vëlla, makina është gati. Nuk ka asnjë problem, edhe vajin janë ndrova, funksionon në mënyrë perfekte. Të lumshin duart, Jusuf. Fal të gjithë filluan ta sillin makinën këtu. Nuk e di nëse e ke vënë re, a? E din? Faleminderit shumë vëlla. Ne përderisa e bëjmë punën siç duhet, do të vinë edhe më shumë gjithsesi. Pikërisht ashtu vëlla im. Gjiko, unë po dal pak vëlla. Qof fort mirë, bro. Nuk do vonohem shumë, jo, do të flas me Gynilin dhe do kthehem. Mos guxo të nxitosh të thuash se do kthehem herët, ha. Vëlla, ri pra, bisedoni mirë e mirë. Hajde, shpresoj me lajme të mira. Hajde, more Jusuf. Pajtohu me këtë vajzë, man, hajde. Erdha, motor, erdha. Po e pash? Kuptova, motor në rregull. Më falni, a mund të shkoni? Çfarë ndodhi, vajzë re? Prit, çfarë ndodhi? A je mirë ti? Çfarë po ndodh? Nuk jam as pak mirë. Frym nuk mund të marr. Frym nuk mund të marr. Në rregull, qetëso. Hop, në rregull. O zotim, hey. Heja në vete, oj. O zotim, ma. Vajz. Hey. Vajz. Motra ime e dashur ti e vetmja ime. Të betohem se nuk do të pendosh që më ke falur. Shiko, po e shkruaj këtu, tani e tutje nuk do të dal nga fjala jote. Vaj. Këtë herë duket se e ke marrë mësimin. Edhe atësi, më të betohem se po jetoja në kushte primitive. Gjithsesi nuk mund të duroj dot atë Saiden. O zot. Atëherë ti pse nuk shkove te elitët? Pleka ta di, u tërprova si duket. Duhet të them më erdhi keq të thosa që më ka dëbuar nga shtëpia. Mos më shiko mua ashtu. Edhe unë sigurisht se nuk u gëzova që të dëbova. Por e te prove shumë duke më kërcënuar mua, Melis, e meritove. Motër, në rregull, le ta mbyllim këtë temë. Të betojmë se po hyn nën dhe nga turpi. Beso pak mua. Të betojmë diçka e tillë nuk do të ndodh më. Të mos ndodhet ashtu. Shiko shpirt, tani në shtëpi gjithçka është perfekte. Hesht dhe i mbledh mend në kokë, do të jetojmë si mbretëresha të dyja. Ai u emocionova shumë. Trego mua. Do të tregoj. I pave macet në kopsht? U kuptua. Duhet të përfshihem në këtë punën. Me qenë se nuk po të regon, më takon mua të them të vërtetën. Për ndryshe jetët të gjithve do t'jetë mjerueshme. E di që do të zemrojsh me mua nëse zbulon që i kam bërë këtë, por nuk mund të duroj që të lëndohet një vajzë me zemër të mirë si ti.
Uf. Më vjen keq nuk ju përgjigjem thirrjeve që vijnë pa numër. Ditën e mirë juve. Mirëmbëç. Ju lutem më dëgjoni. E kam patjetër t'ju telefonoj me numër të fshehtë sepse nëse zbulojnë këtë, do t'i japim fund punës time. Ju kush jeni dhe pse më telefononi mua? Unë punoj në spitalin në të cilin kontrollohet gruaja juaj. Unë jam infermierja Hylja Kajalli. Urdhroni, ju dëgjoj. Zotërit Rëk, gruaja juaj ju gënjen juve. Është shumë gënjeshtër e madhe që gruaja juaj është të zënë. Çfarë? Mirë po, ju ngretini këtë. Alo. Mirë po, si mund të ndodhë kjo? Ka mbetur edhe pak Jusuf, shumë pak ka mbetur. Tani do të mësosh gjithçka. Shpresoj se nuk më solle mua këtu kocokoti Gënyl. Nuk kam më forcë për ballë një justifikim tjetër. Ai, çfarë më ndodhi mua kështu papritur? Përbes nuk e kuptova. Të ratë të fikët papritur. Ai, kërkoj ndjesë dhe juve ju largova kështu nga puna juaj. Jo në rregull, nuk është problem. Çfarë të bëjmë? A je mirë? Mirë, faleminderit. Faleminderit përsëri. Hajde të shohim, qoftë e kaluar. Duket se më nuk jemi në gjendje ta kërcënojmë Gënylin dhe ta ndalojmë. Çfarë do të bëjmë? Do i hapim syt 4 dhe do ta presim momentin kur të takohet me Jusufin. Pastaj do ta bëjmë Gënylin të kuptojë sa e rrezikshme është ajo që bën, por ndërkohë edhe ti nuk duhet ta humbasësh nga syt. Mirë edhe ashtu unë ka sa ditë që jam para shtëpisë së saj. Lagja po fillon të dyshoj tani. Mund të jetë e vështirë për mua ta mbaj në shtëpi. Ti mos u shqetëso, edhe njerëzit e mi e ndjekin Jusufin. Ata do të ndorhyjnë nëse është e nevojshme. Po sikur të takohem. Ti ma lër mua këtë. Ku je Gënyl, ku je? Nuk mund pres më tepër Gënyl. Jusuf, Gënyl, prit qetësohu. nuk mund të qetësohem, nuk mundem Jusuf, nuk mundem. Gënyl, prit qetësohu. Çfarë ndodhi? Më fal mua e dashur, më fal. Doja të vija të tregoja gjithçka që nga fillimi, por nuk munda pra. Rregull. Ata më bllokuar rrugën çdo herë, nuk munda ta bëj. Rregull. Eja, Jusuf. merr pak frymë këtu. Jusuf, të lutem, dëgjoj mua. Shiko, nëse do mund të vija më herët, nuk do të mendoja për asnjë moment, do të vija pranë teje, por nuk munda pra. Se Gënyl, përse nuk mund vish, ha? Nuk munda. Gënyl, rregull, mirë, qetësohu. Shiko, unë jam këtu, rregull? Tani me qetësim tregoj gjithçka që nga fillimi, rregull? Rregull Gënyl, po dëgjoj. Jusuf, unë që në fillim do të vija, do të tregoj aty, por nuk mund të tregoja, nuk munda, sepse. Gënyl! Jusuf, a je mirë? A je mirë, Jusuf? Mirë, rregull.
rregull. Eja këtu, eja. Unë jam mirë. Prit të shikoj njëherë? Prit të shikoj? A je mirë? Të ka ndodhur diçka? A je mirë? Miriam, unë nuk kam asgjë. Nëse të ndodhi diçka, çfarë do të bëj unë? Mirë, në rregull. Mbaroj. I kërasa bastardit. Më shiko mua. Nuk do të lejoj që të lëndoj ty askush përderisa jam unë me ty. Po unë a mund të leju një gjë të tillë? Për këtë shkak ka ditë tëra që nuk mund të vi pranë teje. Po vdes nga malli për ty, larg teje edhe nuk munda të vi. Nuk munda sepse do të lëndonin ty, nuk munda të vija tek ti. Ty? A të kërcënonin se do të më dëmtonin mua? Sa herë kam provuar që të vija tek ti. Herën e fundit më ndaluan rrugës për në stacionin e policisë. Më kërcënuan se do të vrisnin ty. Tja për këtë shkak, gjithçka për të më mbrojtur mua?